Të shtunën u shënua mbyllja e Dolcinium International Festival, organizuar nga organizata turistike Ulqinit në bashkëpunim me komunën e Ulqinit, të financuara nga Ministria e Turizmit dhe Zhvillimit të Qëndrueshëm. Festival këtë që u mbajt për të parën herë në komunën e Ulqinit, ku filloi ditën e parë me manifestimin e ditës së shegës, si qëllimi nxitjes dhe i promovimit të produkteve vendore, të mbajtur në katër koll. Dita e dytë vazhdoi me koncertin folklorik nga ansamblet dhe shoqatat kulturore nga vend dhe rajoni, me defile në tyre në rrugët të qytetit duke vazhduar koncertin në shtëpinë e kulturës. Ditën e shtunë, pra ditën e tretë mbyllse, u mbajt në perlën e qytetit, nën bedemat e kalas shekullore, derisa organizatorët përmerreshin me detajet e fundit të organizimit, folklorët që vazhduan të qëndronin në Ulqin, për të argëtuar qytetarët filluan këngë valle të luajtura në rrugë. Degustimi i kuzhinës tradicionale përfshiu një llojshmëri ushqimesh, duke filluar nga shega, tespigjia, produktet e detit, si dhe vena a plantazhesh vendase vranac. Biznis klub Ana Amalit u paraqit edhe këtë mbrëmje me lëngun e shegës, si dhe me ushqime të tjera tradicionale. Jemi të kënaqur shumë, domethënë kemi paraqit disa ushqime tradicionale të anës së malit, siç është tespigje, pite, bokallamoqit, çështë tjetër. Edhe më tej në tavolinë po shihet që ka edhe lëngun e shegës. Po ashtu kemi lëngun e shegës. Ushqimi që nuk mungoi ishin produktet e detit. Organizata turistike kishte 3 stenda të këtyre produkteve, ku ofroi deri në 400 kg të llojeve të peshqeve. Ky ishte standi i tretë që paraqesim si organizacja turistike e Ulqinit me 4-5 lloj na peshqesh, lignje, caraga edhe peshqe tjera. Sa kilogram? Pa gjithsej, në përgjithsi, në ta 3-4 lojna kemi këtu sante që do t'ju ofrom muzafirve në sante një rrëth 400 kilogram. Kopshti Solidariteti u paraqit me 2 stenda, në të paren me punim dore nga fëmijet të kopshtit, ndërsa në të dytin me ushqime tradicionale. Fëmijet ishin të veshur me veshje kombëtare të ndryshme, duke dhënë mesazhin e solidaritetit, paqes dhe mikpritjes që ka Ulqini për të gjithë të pranishmit. Më pas u vazhdua me koncertin e madh, në hapje të së cilit drejtoresha e organizatës turistike, zonja Zana Sarvan, mbajti fjalën e saj duke falendëruar punëtorët e organizatës turistike, si dhe Ministrinë e Turizmit. Pajtori kryesor që sonte ndodh ky manifestim është organizata turistike, punëtorët e saj, të cilët me vullnetin e mirë janë munduar që këtij qyteti t'ja kthejnë atë çka i kanë ofruar gjatë gjithë sezonit. Faleminderit për punëtorët e organizatës turistike. Falenderojmë Ministrinë e Turizmit, e cila për herë të parë gjeti rastin që të ndihmojë organizatën turistike që ky manifestim të realizohet. Të gjithë pjesëmarrësve nga organizata turistike u ndan dhurata, flet falënderimi dhe nga një dhuratë simbolike, dega u lirit që përfaqëson paqen dhe jetëgjatësinë, me qëllim që të përkujtojnë këtë festival. Mirpo dhuratat ishin të ndërsjellta, pasi nuk munguan edhe dhuratat simbolike nga folkloret pjesëmarrëse. Nga organizata turistike Ulqinit, nga një flet falënderimi u nda edhe mbështetësve që ndihmuan në realizimin e këtij festivali. Koncerti vazhdoi me këngëtarin vendas Adrian Lulgjuraj, ku me bendin e tij performuan këngë repertuari i vet dhe të tjerë. E këngëtari tjetër ishte Sergej Çetkoviç. Duhet sekur se si vit i parë të gjithë organizatorët u përpoqën që të japin maksimumin, me një mesazh që Ulqini është mikpritës, paqësor dhe bashkimi kulturave në qytetin tonë kulturor, ku për 3 ditë u pan të bashketonin paqësisht flamuri i Malit të Zi, Shqipërisë, Kosovës, Serbisë, Maqedonisë, Bosnjë-Hercegovinës, Kroacisë, Polonisë e Rumunisë. Edhe pse në organizimin ditën e shtunë munguan ndriçimi, e nga qytetarët një interesim jo dhe shumë i madh, ndoshta vjen si pasojë datës së mbylljes së sezonit turistik në gjysmën të tetorit, por mbetet të themi dhe të shpresojmë që ky festival të kalojë në tradicional dhe në vitet në vazhdim të kemi turistë që të shfaqim atyre qëllimin e këtij organizimi.